Bogdan është një artist rumun që ka realizuar një prej shumë muraleve që gjënda në krye qytet. Ati ju deshën vetëm 5 dit që të përfundon të muralen që ka në përbërje të saj, portretin e një gruaje. My work is... Well, it's a character. Puna ime është një karakter, portreti një grue me veshët tradicionale shqiptare, i kam ndryshuar pak, doja të krijoj imazhin e një perëndeshe, ose diçka mes fantazisë, që do të përfaqësonte në një mënyrë Shqipërinë. Mu deshën 5 ditë për ta përfunduar, isha shumë e fat sepse e përfundova pak para se të nisnin shirat, nuk ka një mesazh specifik, por doja që njerëzit të ndiheshin mirë kur të shihnin. Para se të nisja punë, fillova të kërkoj informacione për Shqipërinë dhe kulturën. Përveç Shqipërisë, muralet e mia gjenden kudo në Danimark, aty ku unë jetoj dhe kam një studio timen, por edhe në Rumani. Bogdan, së bashku me të tjerë artistë të huaj, gjënde në Tiranë për të marrë pjesë në workshopin treditor në Mural Art që po organizohet nga Kongresin Rinor Shqiptar në kuadër të Tiranës si kryeqyteti Europian i Rinisë. Mural Art që zhvillohet sot, zhvillohet në të njëjtën kohë me Mural Festin. Mural Festi është një traditë konsoliduar për disa vitesh, që organizohet me pjesëmarrjen e artistëve të ndryshëm nga vende të ndryshme të botës, të organizojë një workshop për të gjithë studentët dhe nxënësit e Akademisë së Arteve dhe të liceut, që mund të mësojnë diçka dhe mund të marrin diçka nga këta artistë me famë botërore. Kongresi Rinor Shqiptar ka për synim përfshirjen e të rinjve për të përcjellë mesazhe pozitive. Muralet, përveç faktit që bëjnë pjesë në atë artin pamore dhe tërheqin vëmendjen e njerëzve, janë edhe, le të themi, mundësi apo hapësirë gjithë përfshirëse, sepse çdo kush mund të shohë dhe çdo kush mund të marrë mesazh. Në Tiranë ka rreth 60 murale që janë të shpërndara në zona të ndryshme të kryeqytetit, por në vijim do të ketë edhe të tjera që do t'i shtohen.